Qeveria turke ka fajsuar militantët kurd për dy sulmet me bomba mbi policin jashtë stadiumit të Beshiktashit në Stamboll, ku humbën jetën të paktën 38 persona. Zëvendës kryeministri Numan Kurtulmus deklaroi se informacionet paraprake tregojnë se pas shpërthimeve qëndrojnë militantët e Partisë Punëtore Kurde, që edhe në të kaluarën kanë pasur në shënjestër forcat e sigurisë. Momentet e shpërthimit janë regjistruar rastësisht nga një kamera amatore. Patladı şurası, valla patladı. Yemin ediyorum patladı. Kanka. E gjithë Turqia ndodhet në ditë zije kombëtare. Ministri Brendshëm turk Suleiman Soylu tha se 30 nga të vrarët janë oficer policie, 7 civil dhe një është ende i paidentifikuar. Ministri Soylu tha se 10 persona janë arrestuar pas shpërthimeve. Ngjarja rënd ndodhi rreth 2 orë pas një ndeshjeje futbolli në stadiumin e Stambollit. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi se vendi i tij do të ngadhnjej mbi terrorizmin, organizata terroriste dhe forcat që qëndrojnë pas tyre. Partia Punëtore Kurde PKK e shpallur e jashtëligjshme për dekada me radhë, ka luftuar kundër qeverisë turke për një autonomi në juglindje të vendit.